Krosera, rrugëtimi me libra shtektar vazhdon ende. Sot do të regjistroj librin 2 vjet pushime të Jules Verne-it. Libri do të gjendet tek qeshku i librave jashtë shkollës sonë. Por mos harroni një kujtesë të vogël. Kur ta merrni librin, kujtoni të lini edhe një journal entry për të. Bye bye.